Po, agjërimi ndikon pozitivisht në shëndetin tonë, në organizmin tonë. Agjërimi në disa ekspert e cekin edhe një herë në javë bëhet agjërim. Është një lloj detoksi për organizëm edhe një lloj energjie të them, që ton kohën do të thotë i ngarkuar me ushqime, ngarkuar me gjona që ushqimore, kështu që është e mira që të agjerohet. S'pa ku një herë një javë të agjerohet agjerim i plot, javën tjetër për shkak të bëhet një agjerim vetëm me pije gjatë ditës, jo me ushqime të konsumohet gjatë ditës. Merita, pse duhet të agjerojmë si kontekst? Agjërimi është obligim prej Zotit, është shtylla e Islamit, njerëz të gjithë cilët dëshmojnë se janë musliman, për ta dëshmuar në praktikën e tyre Islamin e tyre, kërkohet që t'i plotësojnë 5 shtylla të Islamit, që është shahadeti, namazi, zekati, agjërimi dhe haxhi. E agjërimi është adhurim të cilin ne e bëjmë për Zotin ton, e bëjmë një herë në vit, është një adhurim i veçantë edhe për ka koha, edhe për ka mënyra se si agjërohet, është përfshin periudhën më gjatë kohore mbrana vitit, do të thonë adhurim i cili bëhet në mënyrë të pandërprerë për një muaj të tërë. Qëllimi i tina është qysh e përshkruan Allahu në ajet kuranor, thotë unë e kam bërë obligim agjërimin ashtu siç e kam bërë për popujt më herët, domethënë historikisht tek njerëzit agjërimi ka ekzistuar, mirë po ka ndryshuar në forma të ndryshme, domethënë njerëzit kanë pas agjërim të ndryshëm, dikush nuk ka konsumuar diçka, dikush tjetër diçka, mirë po termin agjërim e kanë pas në adhurimet e tyre, karshi Zotit e tyre, dhe qëllimi agjërimit është që njeriu të jetë një individ i formuar, që Zotit e përshkruan si devotshmëri, e devotshmëria është jemi në punë të mira aty ku është i kënaqur edhe Zotit me neve, edhe njerëzit, edhe ne si individ në vetë vetën tonë e realizojmë një paqë, një stabilitet me vetën, mirë po edhe në raport me tjerë si jelim hajri dhe dobi. Të agjërosh nuk do të thëtë të qëndrësh vetëm pa ushqim edhe pa pije, mirë po është një shkollë, një institucion që njeri unë do të edukoj edhe në anën e ti morale. Ne duhet të kemi shumë kujdes në pjesën e agjërimit, që për një muaj t'jemi të vetëdijshëm në krejt veprimet tona që i bëjmë, sepse ka veprime të cilat e njollosin agjërimin ton, si për shembull fjalët e këqija, gënjeshtra, thashë thëme, gjëra të cilat do të sjellin dëm dikujt tjetër. Në realitet neve na kërkohet dhe ne u kërkojmë dhe përpiqemi t'i mësojmë të tjerët që të kemi parasysh shumë agjërimin ta bëjnë të plot ashtu siç Zoti kërkon dhe të arrijmë kënaqësinë e tij, sepse ky është synimi kryesor i agjërimit, që ne para Zotit dalim nesër me një obligim të kryer, madje me një obligim për cilin Zoti ka premtu shpërblim të jashtëzakonshëm, sa që asë me lajkë dhe asë një krijesë nuk e din se sa është i madhë shpërblimi i agjërimit. Po organizmi jonë, sa ndryshon gjatë agjërimit? Ne do të folim për benefitet e agjërimit, benefitet shëndetësore, ose përfitime që organizmi jonë i banë. Duke ditur se organizmi jonë ka veprën bazë të rezervave trupore, e rezervat trupore, si pas statistika më të reja të popullatës, janë dëmëhonë të pjesa e indyres. Një përqindje madhe e popullatës rezervat trupore ose karburante në rezerve ka indyren. E mendojë si pas ekspertëve se kjo indyrë nuk mund të kontrolohet kur është në përqindje më të madhe se sa e parashojnë ekspertë. Kështu që gjatë Ramazanit aktivizohet kjo djegje e indyres ose e karburante të rezerve, e cila dhe ka benefite më të mëdha, mirë po se të pjesa agjerimit disa përdorën edhe si pjesë terapeutike, mirë po kur të hynë në pjesën e adhurimit, atëherë përfitimet janë shumë më të mëdha edhe në aspektin psikologjik, edhe në shfrytëzimin e materjeve të cilat janë të dëmshme për organizmin, për arsye se janë sasi të mëdha, kështu që gjatë agjerimit aktivizohen, për përmendim, dy procese mjaft të rëndësishme. Një është procesi i autofagjisë, kur organizmi i unë gjatë agjerimit, e cili e ka fitu qëmimin Nobel Yoshinori Osumi në vitin 2016, kur organizmi i unë fillën mi përpunu materit jo funksionale, kryesisht edhe ato proteinike. Edhe një proces tjetër, që shumë i sa njerëzë frigohen se mos, për shembull, po kemë rrezik të rëmjes, po e marë shembull të glikemis, ose sheqerit në gjak, është një proces i cili është mrekulli, është dhe më falë Zotit, që e ka quhet glukoneogeneza. Glukoneogeneza është një proces i cili kur nivellet e glikemis bin ullët, atër aktivizohet kjo proces,
gluconeogeneza, edhe prej fraksionit të yndyrnave, që është gliceroli, ose disa aminacide ose pjesës e proteinike, atër del në shëndrot në glukoz, kështu që ne nuk do të frigohemi për edhe për këtij procesi. Përmenda dy procese, shumë procese tjera, të cilat ndërkohë që ose na i pet ko, do të sqarojmë. Patyshem, pra do thot krejt këto janë të deponuara në organizmin ton që nuk është që duhet të shqetësohemi nëse nuk kemi energji apo sheqer mjaftueshëm në trupin ton të agjerimit. Frika e shumë njerëzve është që domthon do të bie sheqeri. Niveli po. Mirë po, jo, për arsye se është ky proces glukoneogeneza, i cili prej fraksionit domthon të yndyrna glicerolit merr dhe çet sheqer në gjak. Momente kur vin nivelet e ulta. Edhe po ashtu edhe për disa proteinave. Do është një proces mrekulli i cili ndodh në organizmin tonë, edhe ne nuk do të frigojmë momente kur nuk kemi terapi. Momente kur kemi terapi, mundet me na çrregullo këto.